Sonte jemi të pikluar. Nga sot jemi pa aktorin, regjisorin, skenaristin, artistin e popullit, ish deputetin e popullit, mikun ton, Adem Mikullovci. Të pakt janë ata aktorë që nuk kanë bashkëpunuar me Adem Mikullovcin. Ai angazhonte të gjithë, edhe ata të patalentuarit, cilve nuk hezitonte të ju thoshte djali jam si e për këtë punë. A i donë të gjithë i thriste djali jam. Shpesh na qënë të edhe atje ku nuk duhet, e ne e vetëm qeshnim dhe e përqafonim. Një aktor më tregoj se si para lufte Ademi erdi me pa shfaqin e tyre të parë, përve që i gëzëj me prezencë, a i erdi në garderobë dhe i uroj e ja ula 50 marka. Kurse mua më kujtohet në vitin 2003, si në humor, i thosha, Adem, a je kësaj dhe në vitin 2020, sepse kam një projekt pikrisht për ty. E përgjigja ti ishte, shko amore, nejse. E aj nala bashkë në vitin 2020. Unë dhe kolegët e mi, ndihemi krenarë që e patëm, lavdi jetës dhe veprës së aktorit Adem Mikullovcit. Aj po të ishte tash këtu me ne, dhe të thoshte, hajde nisja ma shpejt e mosëm shurdha. Kjo është ajo se si ne e gjetë mënyrën që të fillojmë këtë natë, të themi tragjike për neve, komunitetin artistik të Kosovës dhe jo vetëm. Sot në tërë Kosovën kemi lexu telegramet të ndryshme, ngushlimi, tunis prej presidentit, kryeministrave, liderve të opozitës, e kështu me radhë. Telegram ngushllimi ka dërguar edhe drejtori përgjithshëm i Radio Televizionit Kosovës, zoti Ngadhim Kastrati, i cili ngushllon familjen dhe në përgjithësi komunitetin artistik të Kosovës. Telegramin e zotit Kastrati do të apostojmë në fanpage me njerë pas emisionit. Po ashtu e kemi një reportaj, profil të pregaditun nga gazetarja Arlinda Seda, cilin do të transmitojmë këto në emisionin natën me Muafat Mirspahiu. Sot, unda nga jeta aktori mirë njohur i skenës ton teatrale, Adem Mikullovci. A i kishte lindur në vitin 1937 në Vushtri dhe gjatë jetës së tij ka luajtur në shumë projekte filmike, teatr, komedi e shumë performanca të tjera artistike. Fëmirinë e tij e kaloi në lagjen e Mikullovcëve në Vushtri, i rritur në një botë të cilën ai e quante sikur të ishte në një planet tjetër. Paraqitjen e tij para njerëzve e filloi qysh në shkollë fillore, duke recituar e argëtuar shoqët e shokët e tij. Shkollën e mesme e vijoi në Mitrovicë e më pas vazhdoi studimet në Beograd. Si maturant, ishte hera e parë kur ai u fut në teatrin e Mitrovicës dhe nga ai moment zotri Mikullovci kishte vendosur që të bëhej aktor. Të bëhej avokat apo doktor ishte dëshira e prindërve të tij, por qëllimet e tij vetëm ishin caktuar. Studimet dhe jetën në Beograd çdo herë në intervista i cilësonte si të vështirë dhe pas studimeve në vitin 1968 u rikthye në Kosovë dhe filloi punën në Teatrin Popullor Krahinor të Kosovës. Roli i parë i Adem Mikullovcit në shfaqjen Po shkoj përgjah, i hapi dyert e rrugës së bashkëpunimit në fushën e aktrimit, duke marrë nga dalëndal simpatin e publikut. Na, asish, në tokën e kemi asish për me asish shkollën. Kështu vazhdoj karjera e ti. Rolet kryesore që aktori kishte realizuar në atë kohë ishin, duke pritur Godon, Po shkoj përgjah, Njeriu që pa vdekjen me sy, Dashuria, Hotel Kashta, Fundi i botës, Miza në vesh, Erveheja dhe shumë të tjera. Por roli i cili la gjurmë në karierën dhe jetën e ti ishte roli në shfaqjen Njeriu që pa vdekjen me sy. Pas viteve të 90-ta, pas mbylljes së radiotelevizionit të Prishtinës, në mungesë të madhe të programeve, ai vendosi të kaloj në regji dhe të realizoj drama televizive. Kështu realizoj filmin e parë televiziv, Një palto për babain tim në burg. Filmat e realizuar në atë kohë nga zotri Mikullovci janë Oda e Unikut, Burgu i Mërgimit, Mësuesi e shumë realizimet të tjera filmike. Adem Mikullovci,
njihet edhe për komeditë shumta me të cilat janë rritur gjenerata të ndryshme si Kafeneja Jon, Familja Moderne, Mahmutovitët e Rexhepovitët, Mahalla Jon, Katunar e Sheherli, e me shumë projekte të tjera të cilat do të vazhdojnë të shikohen e të përcillen edhe nga gjeneratat e ardhshme. Sot, shumë familjare kolegë e kujtuan profesionalizmin dhe karrierën e tij shumë vjeçare. Sot e shumë vite të tjera, arti dhe krijimtaria e tij do të na përcjell. U presh në paqe, mjeshtër i skenës tonë teatrale. Sonte këtë mbrëmje kujtimi për aktorin tonë të madh, do të ndaj me dy aktorë të jashtëzakonshëm, dy producentë po ashtu të njohur, dy miqtë të mi, dy kolegë të Ademi Kullovcit, janë me mua sonte Shkumbini Strefi dhe Armand Morina. Bunoni, mirë se erdhët. Këshire, normalisht, mysafir kur të avina e kemi një shpitë që e lujmë, po sonte kemi vendosë me qenë kështu qetë, të heshtun, ka një ujë për ja uqes, ujë është në gotat plastikës, po dijet për shkak të rëthanave, jo financiare, po higjienike. Po, po. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm. Unë kisha pas qef që t'ju kemë në studio në rëthana tjera, më të mira, po ja që kjo është rëthana e sëntme, dhe du mi u shprej në gushlime në emën temin dhe në emën stafit e emisionit natës për vdekjen e të dashurit Adem. Në ndërkohë, po ja u sjellë edhe ka një gotë ujë, në mënyrë që ju me i pranu në gushlimet si duhet. Faleminderit. Sonte është mirë që me qenë se për ja dedikojmë Batës Adem, ta përdorim energjinë e ti që e ka pasë. Natyrisht. Që t'i japim pak energji, ashtu që shka qenë ai deri në frymën e fundit me atë energji dhe ne do të bëhemi më energjik, besoj. Pavarësisht dhimbjes edhe ngushëllime normalisht komunitetit edhe audiencës që ka dashur aq shumë. Faleminderit. Edhe gjithëve. Faleminderit, faleminderit. Sepse Ademi ka punuar me të gjithë. Ne kemi pas histroteden për një kohë gjatë, i thoshim që kemi na përcjell krejtëve. Sepse diqysh për shumë vite, themi ndoshta 10 vitet e fundit, gjithmonë u konsi në buzë, si afër momentit final, mirë po nuk u dorëzua asnjëherë. Po i rasin ata për cilim ata? Paj, kur të këshësh, edhe pse kemi shumë të afrët si bashkëpunëtore, si mikë e krejt, me gjitha të që thojnë është dek me renë. Na kemi supozu, kemi bo hajgare që kamen a i për cilë, kamen a për cilë krejtve, ato e ka ditë që jo, edhe sigurisht ka shpresu që jo, mirë po ty të kujtohet që Ademi më të e ka njësë me e knu kongën përshkojën e përshkojën që një 10-15 vjetë. Sigurisht, pa ato e ka pasur me kryqëzimin ma shpejt, se ka pas asnjëherë për një me. Jo, që është të ikë. Armand, ka pas Ademi të themi një farloj para gjykimin thojza për aktorët e Dodonës. Gjithmonë, hiq ma këtë loj të aktorit Dodonës, nuk është kjo loja, po mas shumë ti ka bashkëpunu themi me neve aktorët e Dodonës. Po, prej gjeneratës, dhe më thonë, që pa i thojmë tash vjetër edhe kur kemi ardhë na si jashtë sistemit, që shimi konë më në rëthana të okupimit e jashtë sistemit, ata normalisht që gjenerata e këtyne gjigandve, se sot isha të e menu, duke u këthipi varrimit që gjenerata e Batës Adem e kanë pas me të vërtet një fat, ku Kosova ka bo një investim i papërësishëm dhejme sot në aspektin kulturor dhe nuk është rastit pëse në këto 10 vitet e fundit kemë përcjellat shumë gjiganta. Edhe ti ta kesh tash një loj profesionalizmit ati nivelli të cilën edhe ne gjelëzojmë sot e kësaj dite që ata e kam përjetu, a i ka qenë përveç kritiki madhë në këtë pjesën e tranzicionit e gërtonin në Dodonë, kur na gjithë jemi qënë aty i kemi bo gjanat vetë, dhe mund kujtohet kur kam kalu mandin të teatrin e madhë, unë nuk desha garderobisti kish dëshirë me ma mërthy këmishën, na i namësun dhe do në mi bo vetë, unë u ofendojsha dhe ja kum harru dhe emrin për amëno garderobistit, edhe këtë kja Armand mësë ma merë punën, se dhe kjo punë e jemi. Aja Ademe ka qenë gjithmonë aj që nga ka keshë që s'kemi ditë mu sjellë në kushte normale, se na i na thmi
të okupimit të rritun në mënyrë abnormale, që dukemi si normal, po është edhe i vetmi për generatës pjatës vjetër që nuk ka afru, nga ka kritiku, nga ka mësu, edhe ka qenë shumë fati madhë generata jo në kena një fat që jena në mesin e artë, në mes të atyne që e kam përjetu të atrin, dhe ne që vim pastaj dhe vazhdojmë improvizimin sot e kësaj dite dhe imi bo dhe na bukur të vjetër. Po, bash, krejsa se rrugë jemi. Istro, jo, po du me të pytu ne, unë e ty sonte. Ademi na ka pas të gjithve të dashtun, po ty e ka pas një farë lëj protektoratit marum veç për ty. Nuk ka njës prekt pa folë me ty, po menoj, bile-bile e ka pas edhe kësi farë rëfime ku ti edhe i ke ble skenare. Do më thonë, kalzoma pak këtë eksperience e kemi një moment artistik pas. Po, me Ademin, po kaloj shkurt të kjo, shprejt po kaloj të kjo që po thuti. Me Ademin kemi fillu bashkëpunimin e parë, dhe më thonë hera parë që unë kom lujt në ekranin televiziv, ka qenë të një palto për babajnë të Mburg. E kom pas një rol të vogël, rolin e babajt, që i bike roli kryesor, po një 2 minuta kom qenë në fund filmit. Edhe para luftës, edhe aty ka fillu bashkëpunimi me Ademin. Mande i kemi kalu në Rëgjepovit, Mamutovit, edhe unë e fillova me produksion. Më thonë, produksion, i blem do kamera, do bashkë me Armoni, bile në atë kohë. Edhe Ademi si njeri produktiv që ka qenë, a i vazhdimisht do javë shkrunte, du më thonë, vinte me skenare treja. Edhe erë një ditë tha, shkumbin tha, kom një skenare shumë të mirë. Tha, po du me bo, qështu, ta shama ta ledzoj, e mora e ledzova për një me, ke skenare shumë i mirë. I kish aty pak dë gjana lokale që mu më duk me potencial për mbi këtë nivelin tonë që punëshim. Edhe i thash, Adem, po më dhimët, i thash, me talon ty këta me punu, i thash, tjek e shkru, i thash, po me boti regjini, i thash, po tut nga peprish, i thash, po ta blej skenarin. Ja, së ta shes, ja, ne, jo, këne, i thash, Adem, 2000 euro. Tha, po menoj pak. Shkojnë shpim, thirin telefon, tha, po vipi marë parët. I thash, okej, edhe, ja, dhash 2000 euro, ma dha skenarin, po na tu marë me 100.000 pun tjera, edhe na me të skenari që aty. Nja 2 vjetë, si erdra një skenarit heq, në ndërkohë kish ardha Ademi në televizion, e kish fëtu drejtori atërshëm indjeri, po ashtu Agim Zatriqi, Adem Akidish ka me punu, edhe këti ju ka si në men të qaj skenarit që më ka dhonë mu. Në thirë në telefon, thët, istro, thët, një skenar që e pa të blepi me, se kini bobre, i thash, pa i si ka ardhra një halo, Adem, kësi, po, tha, unë e kom shansën me punu, tha, a për ma jep, i thash, ta shes. Tha, e sa qysh, i thash, pa i qaq, sa e kom ble, i thash, pite, 2000 euro. Tha, u menu pak, tha, valoj, shkombinu në ledzova dhe njerë, tha, i skenar 2000 euro si bënë. Ka pas anekdota tila plët me Ademin. Sonë të kemi, Mystafire, është të Uta Kurti, këngëtare njohur, e cila në kanë deru me ardhje, e kemi thirë që në këndoj një këngë të Muarrem Qenës, një artisti pashtu të ndjerët madhë, të cilin Ademi e ka da shumë dhe e di që në prova, her pas here, i pëshpëriste këngë të Muarrem Qenës, kështu që do të kujtojmë pashtu me një kanë. E ka dorë se këta Mitrovicalit jenë lokalisë. E mbaj një tjetër. Vesh prej Mitrovicalive, vesh lapën së më ka përmenë, kur rase donin. Edhe pse jenë të Mitrovicës. Dhe u ta falimderit shumë që kjo ardhë sonte në këtë mbramje shumë të rancishme për neve. Skena, për ty falimderit edhe njerë. Thank you.
Falënderit shumë. Falënderit shumë Teut. Falënderit bendit të televizionit. Edhe ne i përcjellim aktor gjithmonë me dorë trokitje dhe pejafim edhe një dorë trokitje. Po, po, me knac. U qlirum, erdhë mas lufta, erdhë Mamutovit dhe Recepovit, një super serial. E përmendi edhe Istra pak ma heret, Armon ti ke qenë pjesë e këti seriali dhe u konë kogja privilegjë në komunitetin e aktorve me lujtë në këtë serial, sepse u konë një trampolin përsa i përket popularitetit. Ska në qenë serialit, ska qenë Familia Moderne, Kafeneja. Qërë, sot, apet, për kujtojmë se ke një dit që e dedikum edhe e kujtum përveç energjis, iniciativat e ti fantastike, edhe folim edhe në aspektin e producentit, që Agja Adem ka qenë, do më thonë, producenti vëthuaj gati i pari mas luftës që u balafaqu me realitetin se për para filmin, produktet televizive i ka bo shteti. Kur erdhë produkti i ri që duhet me i bo individ me qenë producenta, për ato ka qenë një shkollaj për ka me qenë faktikisht u dërëfys për sikur që ka qenë në fillim mas luftës dytë botnore kër e kanë fillu pionjerë të parë mi kryu teatrin, aj faktikisht i bjene edhe në pleçnim u bo pionjeri producentave të ri që kanë me prodhu. Edhe aje në rrethana kosovare. E zgjanoj lojen edhe e filloj produktin që masej shumë aktor në jetojnim se kër erdhëm në atë kohë mas luftës kër kur s'kishko mu marrë me ne. Edhe ai ka qenë pëndonë si pari aktorëve. Fantastik. Në fakt, ka fillu kjo mënyrë, ka fillu para luftës, në më thonë, kërë mbëll TVP-ja, edhe në atë kohë prej nevojës, njerëzit realisht vishën dodonë, vishën me këshu shfa që aty këshin gjeshin një farapsinë kulturore, edhe filloj me lindë kjo iniciativa e videoprojekteve, videofilmave, ku më bashkëpunim me distributorë, po ashtu shqiptarë tonë në diasporë, më bashkëpunim me regjisorë tonë, ka qenë Ademi, Ekrem Kryeziu, Agim Sopi. Filojmë u kryu si tregë. Edhe u kryu një mënyrë e cila për një mena ka mbajt edhe financiarisht edhe artistikisht edhe në ka pru deri në një situatë ku më ndej kemi fillu dhe në vetë me pas iniciativa tila. Ndërto projekti Recepovit, Mamutovit ka qenë një ndër matë sukseshmit. Më thonë, ka qenë me njerë mas luftës një komedi populore, jo veç e popularizume, po edhe populore. Ademi ka pas qef këto komedit që fillojnë, që burojnë prej një farloj folklori, prej një farloj mentalitetit fshatit, po ka qenë interesant se e ndërpreva Gjireshin Matiqan. Yyy, po. Ja dy shpia dhe oborin. Edhe tash për shkak budgetit që e kish, Ademi, nuk kish mjaft mjete me i pagu edhe shpia që na me gjiruvish mrena dhe pa të konceptu komplet serialin vish në borë. Edhe dikur ma vonë, kur filloj pak me fitu pak ma shumë, të ishim Adem, hajde të bojmë na i skenë dhe interjerë, diska, ja, jo djali jam, thëjke, prishet serialin, thëjke, kjo bojt vish në borë. Po. Dhe në basi përvec si producent, që duhet me dregu kvalitetin që i pa përshkru shumë është sa ka mujtë me shkru. Po, po, po. Është shumë shtirë, tonë që jemi në këtë industrie, dim sa është shtirë me i mush dhe të fletë për një skeq, e aj ka lënë një shembull, qysh ka mujtë, konstant ka shkru. Tonë kohën. E tha, di shka thejke, se kom bisedu me të shkruj këtë qashtu, që thejke, une shkruj në atë njërë, thëjke, që aktori edhe nëse ma lu në keq, thëjke, nuk ma prish, thëjke, se publiku komunikon me këta që ka për shkruj. Po. Luj e ti që është dush, thëjke, publiku vishëm di gjenë që ka pëthu. Une përdu me ndonë një moment me juve, me që nuk përdu sonte me usil, vetëm si një koqeri juj, po. Kemi pasbo një video kaset, një komedi televizive bashk. Edhe mënyra se si më ka pagu është ndër mënyrat, po nëj, është interesant, e jash zakonçme. Karakteri që une e luja, kishë më përla diqka me vjerrin e, po më nëj, babën e nusës, vjerrin, bla bla bla, edhe hinte në banjo. Në ndërkos, kena vazhdojnë të jash, do me thonë, kishë hala mua betë në koridor, pra gjirimi nuk ndërpreji me hyrjen të e në banjo. Pe hi une, pe kry pjesën të e në bla bla bla, po hi në banjo, ishku në banjo të mbrit me pare. Ja meri pare, u ko një faro në rari. A jashtë veç, ishë mua beti, alo u lujke, adin.
Po thash mos më duhet më po edhe një herë mirë mirë ose bëj me kryen. Ai ka pas ton zar fishtike i bëj ke gati dhe bash bash po flasim për kohën kur nuk u pagu tatim për hir të korreksisë në vitet 2000. Do të thon producent fantastik se tu qen vet aktoria ka dit hallin e aktorëve që gjithmonë banojnë pagesat e tyre. Ai e ka ditë sa është domethënëse. Ja, nuk i ka vënë kurrë hiç. Mirë, Istro, ty, do më thonë, me një vdekje të një aktori, sot kanë vdekë dy babalarë. Mua Vnia dhe ty Lami, do më thonë, tash, kalzo drejt, cili për dhimët ma shumë, a Vnia, a Lami? Aj, a di shka është, sot kom menu për këtë punë. Sot thash, bile këshin shkru njerëzit edhe në Facebook, tash e humë kuptimin ajo, a i shtosi, a i ka ndodhë dishka Lamit. Ha? Mos i ka bova ki dishka Lamit. Mos i ka bova ki dishka Lamit. Po, me qenë se jemi kështu, me qenë se Avnia ka qenë prindyt, Lami jemi, pe Lam që mu po më vimet Lami ma shumë. Okej, atër mu Avnia. Okej. E dyve bashkë Ademi Kulovci. Mirë, e kemi një klip, pikrisht, realisht, Astrid jonë dy klipe në Mosgaboj, të ndryshme nga seriali Kafeneja jonë, në kujtim të Ademi Kulovcit, do t'indajmë së bashku me juve. Festoj më vonë, a? Belista, po. Unë do të flasë i parit, ose nuk po i hishë. A, zotë jam, mëse po kala maj, unë jam përfatësus i shtetit. Shteti më ka caktuar mua të flasë. Ja! Se shtu i mërë ti meritat. Unë të mërë meritat unë, nipi, nipit, nuk e shetë Kosovën ku. Në regullë, në regullë, në regullë, në regullë, fali, pari, s'ka problem. Hello. Hello, hello, Mr. Avni Boboj, willkommen. Willkommen. Hello. Të vardan. Mërsh bre november, ta më december. Hello, qështë november, in december. Hello. Ma e vetën, a përshë të ta mërsh. Mr. Boboj, please have a shit. Box! A šta je to zastava neke benzinske pumpe? E ovako, gospodin internacionalac, ta zastava ne smije biti tu. Mislim, ukoliko ona bude tu, mi moramo ići, tako. Yes. Kurio! Yes, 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 yes. Čekaj, još tlamur, ju. Pse? Pse, pse, a potadi mi imbi. Yes. Yes, proće. Ili ovaj gospodin internacionalac, pošto mi nemamo zastavu sa sobom, idemo po zastavu da uzmemo zastavu. E, kadar, kadar, kadar se dok kametio ko džabote, kom ću tu. Če? Yes, yes. Now, now, yes, continue negotiation. Yes, very good, very good. Okej, mislim, ko ste vi? Mislim, ovog novembra, znam ga, viđam ga ponekad na severu. A ko je ovaj mali? This is Mr. Avni. This is the nipple. This is the nipple of the nipple. Ustaj, bre! Ajde, lične karte na pregled. Uljno mre. Karam, uljno mre. Ajde ovako, recite što hoćete. Ajde, ministar, volite. Ja, volite se, te krkove. Ajde, što hoćete, ajde, pričaj. Negocijata. Za šta? For Kosovo. For Kosovo. Kosovo? For. Ovako, što se tiče albanskog problema, trebamo dobro znati da Kosovo je Srbija i kolevka srpskog naroda, a tako će i biti. Aha. Moment, mobre vlave, ba sva se šupa to. Što je sve? Čak i Ajvan. Kronijan. Hajde. A da uj. Pa što je zdumuj, vatim kriš kaj mar pasaporta me ipe. Kjence, kjence, Ajvan. Ajde sada, gospodo, ajde recite šta hoćete.
vidite. Ča? Ča, veri, mađar, biđe me. Ajde, pismeno. Slušajte, vi mi da normalizujemo. Šta? Oci, slipe, mađar, kod je, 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 ding, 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 what is your plan? Çfarë po thot? Po thot cili është plani yt? Ah, plani. E plani nuk kemi plan. Sa dion jo? No plan. No. No, very good. Very good. No plan. Okay. Mr. Serbia. What is your plan? Ma nema tu plana. Kosovo je deo Srbije. E, takođe, mi ćemo ispuniti sva ova manjinska prava. Pa, eto, i za Albance. Pa, otvara što? Pa, thot, Kosovo me će pjese Srbis. Kur jo, a? Da, novembar, dođemo. Dođemo. Da. Evo, uzmi ovo za novu godinu, za decu. Još jedno. Ma, marš, bre. Zotavniju, zjedom i u... Znaš što neke mi je tu arđat me taj... Kurio! Kurio! Zotavniju, to može se... Pa, spod Ivanoj, ćeš me... Ej! Već ka me upaj tu, bre! Pa, bunas, bunas... Pa i ja ti, lenje i dede... Pa, ćeš mërem upaj tu me i dede bashkimit me Srbin! Te ja peša čore o Srbin! Ko šta be mu bashku me Srbin? Ministri! Evo, gadan, gadan, a nuk bëm kinëse të po dialogoj... O, kinëse, pa, kinëse! Nuk u të dojmë u pashku! Qa kasë një cëmë! Hajë, që nga përrashin të dojmë në tjesë! Onin, si kuj ka ga lamit, kuj të ka këput, nuk duro të flet. Do të një jam shirë gujnë me diqka. Letë e kjem me to, bo vesh ja japin mi premtim që aty edhe hajë. Po nuk firë mi premtue. Se aje kupto që për rajmë, fushatosh, ton rajmë. Ta më premtojnë, ta më një kjo loj. Pa, di gjysh, ti pithojmë, apo him koalicion me ta? Jo, koalicion nuk bërë kuqysh. Me hi koalicion parti të rhanit, zotin arrujt, pa jësht për bashkimin e kombit, e mërvesh kjo zyra, ambasada, dhe asë një vo se fitojnë. Po, lojnë asë parës në japin. A di shpë jabojmë? Përja bojmë të amon si shqiptartë. Për mashtrojmë dyqysh e mas zhjene për tojmë vraus së nga përshtatë në programën zhvillimur edhe ecë. Mire ki, mire ki, thire Orhan. Orhan! Unon e mishteri, ba calam që abone. Orhan, po të nësë, ullu njerë. Oke. Po shko në djojnë? A the ullu njerë. Orhan, ullu këtu! O, fej, kërë kërë një mëgën, që stosë, kërë bja më shajke, ullë njerë, ullë njerë, ullë njerë, po që... Ajde, ti së ratash. Po, Orhan, a e mirë, ma së njerë, me shnet, me hollë, me dhjetë, a e një mirë, rahat, kërët, me lydën, a e një hitë. Po, Nina, me ta, po, për malë të retojnë shumë, ja kanë dhoni hilë të madhe, për shtinë lëgëm të fërë. Katastrof, me gonin e një hështë. Mirë, e shkatroj që aja kuzhin të i fikre, me shkatroj. Si si minjerë me përto, e vërtit, e vërtit, e vërtit. Komën e bunje operacion. A po, vena ti ka, damar ti ka operu, krejt ashtë po matë me tëpë. Mirë, fort, mirë, jo, a një mirë vetë puna që shkatroj. Hajde dhe mësë të mbëta lavere bjeri ma trupë fëllë që a ki fikrim. Mirë e ki, jo, loj, se zgota të i për. Bac! Ko basi? Fëll bac. Pse basi? Kjo ishte ideja jote. Ishte ideja i me basë për deshta pak modest, nëse së më rëndësi të ke fundit e kujë. Kështu, Boci edhe unë kemi vendus të formujmë një koalicion. Shif, shif. Po, e ti që je interesum për nëjë koalicion pasës gjithosht dhe tash mos ka vakt, bëjrëm. Cila parti kja jo, se ti thëjshë njerë përshkoj si kandidati pavaru një përprej, jo përkepi, jo rëba qepë, se shme qëtë. Ja, pa e kom qëtë parti, pa, e qëtë. Cila parti? Shumë letë për qëtë kja jo, ma letë se firmat. Tëp, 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 fëp, e qëtë partin. O, cila parti jo, fikrim? Kjo është partia... Kjo rë,
Parti për Jugoslavin e re. Kuku. Jo, kuku, po thonë me det, jo where, po kuku. Kuku! Ajnë me det! Ajnë ju normal, ajnë ju normal. Ej, parti për Jugoslavin e re me kriju, në mes të Kosovës me fonë algu, nipat e nipit nostalgjik për Jugoslavi. Me ty me aty, si të që në shpeki me po, kom e shurin më nënsh edhe kom e tullin. Në rovin ma vrisë e ti kom reagura, po shazot, po, babac, po, po, aba kule me nën, me gjak të ftoft. Shqy që Orhan, dy gjëm, atin qysh, Evropa bashkë me Carragoran kishin vendosme, kishin kanë kry punë kryme, kanë vendosme marrën Jugosllavi të re. Jo e re, totalisht e re. Jo mizore, gjak pikës si ajo e kalumja që fund. Që çdo tha boti. Jo të re. A diso fundet, a diso porët kishin mirë. O ti pshurri fundet unë ty apo merr vesh? Apo merr vesh? Po. Shqipnia po hike. Nuk hin Shqipnia kur, e diune. Ata ngojnë serbesht, apo një Jugoslavi nuk hin. Ka dal, ka dal. Kosova, halo si ka thun fjallën e vetë. O, që unë e thëm në vend Kosovës, unë e më Kosova, Orhan Kosova. A dhe prezit, Kosova nuk i merë këtu pashaporta. Dheri në vitin 2020, na s'ke nërë këtu pashaporta. Që, ke dheri vitin 2020, jo po desim këtë në te vitin 2020. Ose letë në lidhën masi fela me rrymë, me gjemë, ba, që janë. Istro, kogja shumë ja kena cilu. Kogja shumë. Kogja shumë, nuk e di, a ka bashkëpunu dikush me këto shërbimet, huja prej serialit apo jo? Paj, në shtademi ka pas far livje me të zëzë. Na, jo, jaja, po si duket edhe tu i ndjek, na i kemi ndjek, kogja shumë rjedhat politike, kemi bo analiza, edhe ka mundet me shku, qysh mundet me shku edhe, rastësisht jenë lidhë gjonat, po që këto e pas në harru krejt, këtë liberalizimin e vizave në vitin 2020 që e përmendi Ademi. Që ende nuk është realizuar, sot e kësaj njëke. Cili është rëfimi me plisa, me plisat e... E, te plisat, kër e bëgjirojshim dhe që po vitë ma më të vitë, Ademi e ka pas zakon për shka këllet kamerës, se në gjyra e barë dhe djekë ke fotografinë. Edhe kishë qef plisa ma të zhytun, jo të barë, bilur. Edhe ku mi gjetë? Së kishë kam i gjithë, shkiki i bleke 4-5 plisa edhe shkiki në pazarë, të fshatarë, pej krysja hjekke. Në falë të ke, që kjo plisë, i ke po, ama këto mërë tri. Jo mërë ke plisat e vjetër, e ja u lejke tritë, për shkanë gjirimit. Mirë, Arman, kur është takimi jo t'i fundit, ose bashkëpunimi jo t'i fundit, ma gjenë Adem? Une, këgja jam lërgu prej teatrit, edhe takimin e parë së dhe kujtova, kur e kom taku si student, a gjëna dem, kur unë isha në, a ishë sa ishë këthy prej, që nështë e vlenë me të regu, sa ishë këthy prej, masi që e kanë shpallën ka qanik, Slovenis, po, prej. Sa ishë këthy prej Slovenis, edhe në përmjet një familjarit tim, unë isha në studime në vitë parë së dytin, edhe kur e takova, kur i e aktori ri, kur i takon aktor të mdhaj, edhe e ngëjsha me vëmendje, e spjegoj ke mënyrën që si kanë mbet jashtë, e ato kur se arroj edhe muj me spjegu është mua betë shumë i gjatë që duhet me e shkurtu, po e spjegoj që kur ka njike në fillim, masë që ka ndodhë, kur jënë dëtyru me dalë, tha dhe metëm tha në Sloveni dhe mandej disa në për Evropë, tha dhe në shpërndanë që në për familjet e tona që shë fillojmë në gjdo punë me entuziazëm, tha dhe masnej, tu i spigua ti, unë e ndëgjësha si aktori ri, edhe tha mandej u bo një kohet gjatë që metëm shumë keq në për, tha në fillim ishaj edhe Agja Adem që është ka ditë gjdo sa në thash dramatik, ka ditë me e shëndru me një humor aqë të pranushëm, aqë real, që me të vërtet e ka pas delin për komedi fantastik, me e bo sarkazmën e krejtë. Tha, po në fillim ishim deputet që e shpallëm Republikën, të respektum, mujën e tretë, tha, veç kërjanizëm. Tha se u bom antarë në shpisë, që në më ratë dirë, e të të më trusë. Tha dhe vëqë e vendosa, se kur se arrejat, atë moment, tha dhe vëqë vendosa që në të ndodhë, që ka të ndodhë me mu, tha dhe do të këthejem. Edhe ka qenë epizoda kërë kanë arrestu mandej, gjetunia aktorit, që e kanë imu dhe në politikë, në atë periudhë kishin pas dhek dy deputet që e kanë shpalë. Tha dhe kërë murën pytje inspektori, tha dhe une e të regova që ta dy që kam vdek, tha unë, tha e disha që kam vdek, po unë e nuk e prezentova. Kërë më në pytja, tha e prezentova që po, këta dy e kanë bo deklaratën, tha që aty një të rështëtan kërë që ka bo,
Tha dhe inspektori u duli knaqën që është dorëzu. Ademi në marrën pyetje. Tha kur o kthy, mas një 15 minutave. Mëre artist, mëre pis, pa ta kanë vdek. Tha unë më zëri këtu bok, kishe po kaj që po mërzit na. Ka dhe shumë, ka ditë, aty e shenë karakterin e Bëtës Adem, edhe qasja ti mandej në politikë. Para se me arrestu, që për thët Armondi, që atë periud kër është këthy pri Slovenis, deri sa se kanë zbulu, është silë në përqytet si Hoxhë. Po. Realisht është vesh si Hoxhë, edhe në përqytet është silë si Hoxhë, ka qitë edhe maske, mjekë, rësyza, edhe s'ka mujtë me njoftë kërkush. Okay. Këtë ne ka pas tre gushat. Edhe që avin me cek për aktor të ri që nuk e kanë njoftë, ai neve në ka motivu se ka qenë aktor që na e dim që kena ndakohen me të padorza. Bile ka pas edhe misionin padorza. Edhe misionin padorza, po. I cilit ka thonë ato që e ka një, ka të regu me sinceritet, mandej nga ka motivu, nga ka dhonë gudzim që nuk du të mu frigu me folë, me kritiku, për edhe fenomenet shoqënore, edhe në teatr. Me pas opinionin tëmë, po. Që ato e ka pas, edhe shumë rëndësishme që e ka trashëgu të këne. Perfekt. Mirë, e kemi për këtë aspektin politikë, sidomos në përbërjen e gjashtë të kuvendit Kosovës deputetit së cilës është, ka qenë, e kemi në lidhje të drejtë për drejtë Glauk Konjufcën, cilin e përshëndes, ju urojë mirama. Mirama. Mirama Glauk, ose ma shpejt. Ngushëllime për Azin Adem. Ngushëllime që dhe shpari ngushëllime familje, dhe ngushëllime të juve në gjithë në sepse keni punu drejtë të drejtë me Bëtën Adem, ndani shumë kujtime dhe keni qka me tregu shumë. Por në fundit ngushëllime krejtë popullit shqiptarë, ku dhe të tërinë sepse Bëtën Adem ka qenë gjithë. Glauk, të regom se si ju personalisht e kujtoni Adem Ikullovcin? Po, Bëtësia Adem ka qenë një personalitet i fuqishëm. Ka qenë bi gjitha njeri mirë dhe gjithmonë e ka pos atë pjollën që e përdojtë dhe shpesh se të tjera tjenë sekundare dhe parëndësishme përsa ku nuk je njeri. Pra, qiltërtia, sinceriteti, edhe ai dili humorit që e ka pos, që e ka karakterizu gjithmonë, e ka shëndru në një person të cilin ke mujtë me pos shok, edhe për kunder moshës, diferentës në moshë. Pra, unë faktikisht, sot e kuptova që i kësha pos 45 vjetë dalë mosh me Bëtësin Adem. Por, kur nuk e kom kuptu, dërë të tëpë, kur ja kom shiku edhe njëherë ma me vëmendje, vitin kur kësh paslim. Dhe duke me ndu vetë me vetë, thash qyre po interesant. Pas në pos, dalë me mosh me Bëtësin Adem, ma shumë se që kom vjetë. Pas ka qenë diferenca e mundës tonë, por këto kur nuk e kom vrejtë, sepse kom posë të bëjë me një shokë vërtit, me një mekë të zemrës, të cilin kur ke nejtë me të dhe kur ke bisedu, ka qene pa mund shme kur pa e harru moshë, dhe diferencën moshë. Kjo të regonë që Bëtësia Adem faktikisht ka qene universal. Ka qene faktikisht platonik në atë botën e ideve. Kur ti për një moment je shkëput për dimenzionit fizik, prej moshës, për këtyne dimenzioneve kohore dhe fizike, për universit kohore dhe fizik, dhe të ka zhvendos me një univers tjetër. Të ka zhvendos në atë universin e mitësis, universale, e cila e të i kalon këtë domenin e kufizimeve kështë toksore dhe partikulore. Kjo ka qenë, faktikisht, ajo ndjenja që ta ka shkaktu Bëtësia Adem, kërke bashkë punu me të, kërke bisedu me të, kështë mirë. Glauk, në vizitën e fundit që i kemi bo së bashku me Istrën, Astritin dhe Fatos Kryezion, në ka thonë që po e vizitoni kogja shpesh.
Po më intereson, a ju ka ra që të konsultoheni edhe për zhvillimet e fundit politike? Baci Adem, kur nuk ka qeni pa informuar, pra a i ka qeni për cjellë si vëmend i zhvillime politike, bile nuk ka qeni rastit që politika dhe artit e aj kanë qenë ngushtë të gërshetumë. Të pandashme kanë qenë. Dhe nuk është të rastit prej skenës e teatrit edhe prej filmit ka qenë e pashmëngshme që Baci Adem me qenë dhe i angazhum politikisht. Edhe nuk është pra fare e rastishme, pse ishte njëri prej delegatëve edhe në nënshkruzve i deklaratës shumë të rëndësishme kushtetuse të dy korrikut të vitit 1990. Deputetet që e shpallën Kosovën të barabartë me njësi tjera të Jugoslavisë. Kjo të qenë domethën kuptimi i dy korrikut 1990 edhe është një farë themeli i shtetësisë të Kosovës. Edhe pikërisht pse populli shqiptar e ka dorë Bacin Adem shumë edhe e dënë edhe ja ka vlerësu kontributin kombëtar edhe pse e ka njohë thellësisht që është një personalitet që e ka ndo fatin me përbashkët me popullin e vetë si në vuajtje, si në gëzim nuk është e rastit që 27 vite pas dy korrikut 1990 pra në vitin 2017 e zgjedhi prap Baci Adem deputet në Kuvend të Republikës të Kosovës. Pra, me të vlerësu pas 27 viteve angazhim politik edhe sërish në të abetu pozitën e deputetit e zgjedhurit e popullit, kjo është e pa precedent në botën e sotshme demokratike. Se rrjedhë aty në qash dinamike se të dikush mund të me thonë që në 27 viteve njerëzit harrojnë. Nuk është e vërtit, me qenë se Baci Adem duke qeni praneshëm konstant në zemrat e popullit, nuk është e rastit që popullit prapi besojit. Edhe në këtë kuptim, dhe ishtë në mendoa pra me juve këtë fakt, që me pas 52 vjetë, pra pe i vitit 1968, karierë artistike, edhe më pastaj edhe politiket njëjtë në kohë, këto personalitetet e në të rolla dhe mësë me gabu kur pra në raport me popullin tënë në raport me shtetin tënë në raport me angazhimin kombëtar mësë me pas mësë me gabim edhe njerëzit me të majt men vetëm për mirë e me folë fjallë të mira. Kjo do të ishte ëndra e gjdo njeri që të vdes mënyrën që të vdek Adem Kulloj. Glauk, falënderit për këtë lidhje të drejt për drejt, ngushlime edhe njëherë juve personalisht dhe bashkëpunëtorëve tuaj. Edhe juve ngushlime dhe ngushlime të gjithë kombit shqiptar. Falënderit, natën e mirë. Armand, shpesh na shkruajnë dhe na thojnë që artistat nuk bën më marrë me politikë. A ka bo mirë Ademi që u hi në politikë edhe kallëzon, a qëndron kjo farë teorie, themi, në këtë atmosferën sociale, ma shumë në përjetës sociale, ku e di une, që një artist nuk duhet në umarë me politikë. Ti buna e dy pytje e realisht. Unë është angazhimin e Bacis Adem në politikë e shë në momente vendimtara, në herën e parë kërë është ardhë në politikë, ka qenë rëthanat në Kosovë që jetë avdekje. Ska mo, aje artist e alenë skene nuk e lenë. Ajo që kam dhimet në liri, është një artist. Baci Adem ka qenë kaliber i aktorit klasik i cili duhet me jetu në teatr, me përfundu jetën në teatr. E këthimi i Ademit prap në politikë fletë shumë për pa nivellin e politikës kosovare. Nuk është të fështirë aktor par excellence, me shumë oferta, me të këthy. Ata duhet me marë politikantë. Në qëfar gjendje kanë pru kulturën? Ku është kultura e kombit? Sot pëthiremi në aktorin matë madhë që kemi humë. Pse mërë aktorin me në ardhë në parlament? Aktorin ka vendin të atër? Ai edhe me këtë angazhimin e fundit, në kanë dimu neve,
neve na ka shtru rrugën që më thonë, a i ka dasht me i thonë politikës, se a i ka thonë gjithmonë gjanat. Do më thonë, herë në paru këthy, kur ke rrezik kombi, herë në dytë, a i ka të regu me vetë vetën, i ka shku atje për me i bo kushtet për ne, që a i ka dhonë mesaj, në ta marrin këtë mesaj, në t'i lojnë, bile më kujtu shpreja kur thojnë, a ki bo diqka, mos pëtë që ka bo shtetit për ty, që ka ki bo ti për shtetin. E me të vërtet, a gjitha dem, kjo thanje, sot më ka kujtu thash, a ti shkon mas mirë, a i nuk u nalke, gjdo moment u përgjigjë, edhe nuk është rastet që i ka impresionu edhe ata në politikë. A diqka do më thonë një aktor i teatrit klasik me të këthy, teatrin antik ka bo dhe revolucion. Kështu që a i ka qenë shumë do më thonë se ka dhoni mesaj, edhe na do t'i falenderomi, do t'i përkullim i kretë jetën. Istro, a ka bo ademi në ndryshim në politikë? A ka bo me aktivitetin e ti në ndryshim në rrethin, pikrish për qëto sene që po i thotë? Unë mendoj që po, se një njeri si Adem Mikullov, i cili përveç kualiteteve artistike që i ka, ka edhe popularitet shumë të madhë në popull të gvotust, mendoj që pa tjetër bënë ndikim. Dhe më thonë, jam i bindun, edhe pse ndoshta nuk mujmi numru qka konkretisht, jam i bindun që Ademi ka stjel gjana pozitive, dhe më thonë aktiviteti i ti politik ka stjel gjana pozitive në shëshni. Po këthejmi pak në vitet 90-a, e kemi me Skype zonjen Feride Hyseni, delegate, bashkëpuntore, shoqe të Adem Mikullovcit, e kemi lidhjen e drejt për drejt, besoj që zonja Feride do të nashfaqet pas pak. Po, mirama Zoja Feride. Mirama. Ngushllime për humbjen e kolegut, delegatit të viteve të 90-a dhe mikut tuaj Agjës Adem, pra Adem Mikullovcit. Faleminderit, ngushllime edhe juve, gjithë kolegëve, miqve, edhe familjes, e ndesh anti Zojës Lum, një bashkë ulltarët të jetës Adem Mikullovcit. Më tregoni, si e kujtoni Ademin nga ajo kohë? Po, Ademin unë kam pas pat që e kam edhe vendas, e kam njohë që nga vitet fillimin e 60-tave, kur edhe e kemi shiju teatrin atë kohë në Mitrovic nga plejada e asaj kohë të artistëve, dhe natyrisht që për në politikë, kur e kam përjetu edhe angazhimin e ti, unë nuk e kam besu që është energjik edhe në politikë, ashtu si ka qenë edhe si aktor. Po kjo e dëshmonë që njerëzit e kulturës, të artit, janë edhe njerëzit që mundën me i kontribu shtetit edhe në ato raste. Zoja Ferida, ka qenë trim, Ademi? Natyrisht që ka qenë i guximshëm, këte po e them me plot kuptimin e fjales, sepse kuvendi jo në atë kohë për 6 muaj punë ka bo rezistent të aktive për mes, do me thonë, refuzimit ligjeve, të amandamentet të kushtetutës të asaj kohë të imponur për Kosovën që është suspendu si krahin, dhe ai ka qenë aktiv që shifet edhe nga filmat dokumentar, që është kontribut edhe i ti që e kemë ne, do me thonë, disa filma nga RTK-ja, dhe do e tregoj një natë që kemi qenë praktikisht të ngujur në kuvend 24 orë, përshkak në shenjë proteste që na është pengu puna në kuvend nga kryetari asaj kohë e sërbë, dhe e di që dikun ka mesi natës, a i gjithmonë lëviste, edhe fliste edhe lëviste, nuk ullëte. Unë i thashme një moment, Adem, se nuk po ullësh? Tha, nuk po ullëm, se po i shikoj, se ne na kovic edhe u grupizum, do me thonë, nacionaliteti shqiptarë dhe sërbë prej delegatëve në salën e kuvendit. Tha, nuk po ullëm, po i për cilë, mos po i zënë gjumi edhe mi o shpallë ta Republikën të hunda. Kështu që ka qenë aktiv, ne kemi pas atë natë dhe momente kritike, edhe me pas kasafitje fizike se ata e kanë kërku edhe ata për nga ne, mirë po gjithmon ka qenë një balansun momente kur është dashtë, dhe me të vërtet ka qenë mbit gjithat edhe atë dhejtar, edhe shok, edhe njëri modest. A i ka qenë aktiv që shifet nga dokumentari edhe me dy korek, shumë aktiv,
do me thonë ka luajtur edhe një rol mes kuvendit dhe Akademisë së Shkencave. Pastaj para 7 shtatorit, mes asaj kohë dy korrik edhe 7 shtator ka qenë non-stop aktiv me një grup delegatëve që e kanë qarkullu gati tër Kosovën me i siguru në shkrime për deklarat, për kushtetut, nëse ka eventualisht pengesë për më së mujtë më majtë kuvendi. A ju flista, Ademi, a ju flista, Ademi, për eksperiencën e ti në përbërjen e 6 të kuvendit Kosovës? A ju fliste paka shumë për dallimet mes viteve të 90-a dhe... Ka fol, po ajo puna e kuvendit në mandatin e ti të fundit edhe jonja jënë të pakrahasueshme edhe gjithmonë thoshte se ne kemi qenë deputet edhe ne ishim kuvend. Kështu thoshte. Që është e vërtet që kanë qenë shumë rrethanat të shtira në atë po, guzim po se po, po edhe është dasht me pas edhe vëmendje po mendojnë momentet duhura. Unë kom pas fat me qenë edhe bashkëbiseduse në emisionin e ti pa dorza, që shpresoj dikun ta gjej atë emision në kartoteken e juj të RTK-s dhe e ka mdhimset shumë që ka shku me një peng për Mitrovicën se ka qenë qytet që gjithë e kemi dasht dhe ka pas rol vendimtar për atë kohën si qytet industrial dhe ka shku me një peng se thoshte Mitrovica është qyteti i dhimbjes për këtë kohë. Dhe me të vërtet, gjithë e bashkë din këtë dhimbje për Mitrovicë që kanë ngenë gjithë situatë që është tash. Zoja Feride, ngushëllime edhe njerë dhe falënderit për të lidhje të drejt për drejt. Falënderit edhe ty se më t'i bon nderë për me thonë pak për një njeri shumë të madhë. Ishte knaci, knacia ishte e jona, sincerisht. Natën e mirë edhe njerë, falënderit shumë. Ju për të ndret, natën e mirë. A ka mundësi një aktori i ri sot në rrethanat me këtë invazion social të rjetëve, ku e diune, me kriju një profil të tilë, si kur që e kishtë Ademi? Pra, edhe në politikë pak, edhe në artë pak, a është, a balafaqohet aktori i vitit 2020 me pengesa matë mëdhaja në krasim me pengesa që kishte Ademi në atë kohë? Në kuptimin... Gjitha kuptimet, edhe social, edhe ideologjik, edhe... Po, unë mendoj që në kohën kur Ademi ka qenë i ri edhe kur ka vepru aktivisht për atë kohën cilën po flasim, edhe artisti është qmu në ma shumë, është qmu edhe kontributi ti edhe në artë edhe në shëshni. Sët është pak ma ndryshë, sët po mendoj... Me qenë se jemi në një sistem t'il, tregut lirë, edhe në një sistem ku, apo gjendje ekonomike, ku kultura nuk është në prioritetet e shtetit, mendoj që edhe autoriteti jonë është ma i zbeht në krasim me aktorë të asaj kohë. Po çka nuk kupton kjo? Armand, a duhet ne të bojemi një farë, themi, grupi interesit që kërcënon me vota, apo qësh funksionon kjo në këtë farë matematikën e vitit 2020. Peshojmë edhe me rastin e izolimit, e të pandemis, kultura unale para, nuk folet për ndonjë mbështetje të rimëkëmbjes së kësaj industrie të vogël, themi. Po qëre, Kosova në aspekt kulturor në e tregova prapërsisht se ku kam rri. Se është i vetëmi vendi në rajonit cili nuk e ka dhonë atë pagën e luftës, ose se nuk i kanë ndihmu aktorët të pavarun. Është me të vërtet turpi madhë. Ata njerës që punojnë ministria ta marrin roga, si kur ata të mos mërshin roga. E kjo është aktori, unë e besoj që aktori është i, kur të flasim për aktorin në kuptimin e mirëfill të fjales, më njërën që është eduku, aktori është aqë zotni, është aqë klas e një shoqnije, sa që ai a dikur del me lypë, kur me të për një ma patri shujta. E sot mu i me besu që në Kosovë nështë ka aktor që hajnë dy shujta. E kjo flet, e na kina gjdo katun i vogël, gjdo mini van, gjdo, ma shumë ka drejtorit kulturës, se ka aktor të punësunë në Kosovë. Edhe këto gjana, po i foli bashkë pikrish natën e
bët Sadem, a i ka qenë motivus me e thonë pa dorza këto gjana. Edhe më kujtu batuta prej zonjës deputetit që se aktorët në politikë janë shumë kreativ, janë shumë racional, janë shumë real, ata folin shumicën e kohës për zemrë, se janë mësu në skenë, që ato është fështirë me bo politikë me ta, e politika është kompromis. Aktorës bën kompromis, Ademi kur ka hinë politikë ka qenë kohë jo kompromisit, bardhezi. Edhe mujnë me e pa, unë e kom qenë në shkollë të mesme, kur më kujtohet batuta e ti në parlament, që unë kur kom pytë, s'kom qenë aktor, babin ose mamën, kush është kjo dhe më kanë tregu që është aktor. Ai e majnë mandë batutën kër ju ka thonë, në një ndër ato seancat që mujnë me i gjithë, kush është interesun, i thotë fjallën e pari ka thonë aktori, regjimit serbë. Tha, ju lutëm e majnë mandë, se serbisht e ka thonë, që ishimi bashku me ju, edhe dahemi. Edhe ajo batutë, e ti ka met një 5 vjetë, une tash më kujtu, më motivej, kështu që, mirë po, aktor që i kom taku që ju kanë përqafu politikës gjithmon të dasht me një mu komunitetit të vetë, që është shumë i rëndësishëm për një shoqëni, aktori, ata këtë gjithmon sugjerimit të ne, për kur kemi qenë atë i ka thonë, gjdo gjatë nëse banë, mos shkon politikë, nuk i shkon aktorit me shkun politikë, se aktori është i gjithve. A Gjadem ka shkun këtë momentën politikë. Po imaginon nështë atë dikush ka mujtë mundin keqë pëse shkojnë këtë partijë, pëse shkojnë këtë partijë. Pra ndaj, është shumë bukur aktorët me ilonë me bë punën e vetë. Duhet Kosova me pas një përqindje apolitike, që nejemi shumë kritikë. Nejemi shumë kritikë, do t'jemi shumë kritikë se profesionion e dim që është opozitë. Mirë po s'duhet me nga marë i natin dhe me se ka pas raste pëse folet ti në momentin kërë nejë nga më pushtet pëse folet ti. Ata duhet me e kuptu, aktorët janë gjithmonë opozitë e shoqënisë, artistat në fakt. Istro, Armondi sonte pak më emocionum se zakonisht. Por, Armondi, më ti s'ka lujt në teatr dhe tash është mbush me emocione. Po lidhemi tash drejt për drejt me një shoqje tonë. Armondi është flet me pasion për gjana cilat e preokupojnë. Po, Armondi ka pas energjin, pasion. E kemi në lidhje të drejt për drejt, kolegën, aktorën e njohur, bashkëpuntorën e Aziz Sadem, po ashtu Teuta Krasniqin. Teut, mirëmbrëma, qysh je? Mirëmbrëma, mirëmbrëma, Istro, mirëmbrëma. Qaq, moti, si jena pasa që më duket hera fundit kërë jemi taku kon e bolla në formë, jo Covidi. Ka kalu shumë, 2020 vjetëve. Teut, ti si një qik e re, 18 vjeqare, shoqe klasës tem në vitin 2000 në Fakultetin e Arteve, një 7 kolegë tjerë të ut klasës në vitin e parë, kanë pas një gjelozi shumë të madhe me ty dhe për ty, për faktin që ke lujtë e Mamutovit, e Recepovit, edhe ka qenë njëra prej punëve tua të para të themi në këtë zanat. Shpresoj ka qenë menoj që kare në fakt unë kom pasë fati me ti e gjëna dhe unë jëmë rritë në Lpjana që në Lpjana që në Lpjana dhe përna ti po pavarësht të ka i këmbu shtat në polë me ta për në imi të si dhe komik normali këmë kështër me që kemë të ideal, edhe e ki po kërë e duke shumë djenë përre dhe në dretë, edhe natyrisht kjo andë e me qenë aktore ka këtë herët edhe... Teut? Njohë më shumë të dikë, natë kërë e të janë primtimi. Kemi një problem teknik lidhur me zanin tëndë, po provojmë edhe një rikyqje, të lutem, që të gjitha këto që i the, unin si me këty CD-a, blerim, Astrita, mundërim e më tregu, a e kemi edhe njerë të utën, a ta bojmë edhe një test? E bojmë. Unë përbesoj që duhet të rikyqemi edhe njerë të utë, apo shkputemi me të utën shkurtimisht, sepse... Internet i dopë, si duke. Po, si duke të rjeti dopët edhe bukvalisht tinglon të si Ademi në atë replikën
me kryetarin e kuvendit në parlament. Dhe nuk e kuptova, nuk e kuptova shumë mirë. Do të më pranu që ky artistin politik i ka pasur sharm kogjat madh kuvendit Kosovës. Dhe nga se dia është e keqja e mirë kjo që na trajtojnë pak edhe si dekorim, dhe me kajtash bënë një fore të mirë, një batut të mirë që me na disponu, po definitivisht Ademi i ka pasur sharm kuvendit Kosovës. Po, unë mendoj që të ne është pak një perceptimi gabushëm se nga njerë njerëzit mendojnë që aktori realisht është balaz me humoristin edhe duhet më marrë vesh me humor. Po, aktori është si profesion pak ma i gjonë, dhe më thonë nuk është vesh humorist. Aktori ka djeni, ledzën, ushqehet prej përdiqëmëriz, dhe më thonë, analizon, na si pun e kemi, edhe si aktor, edhe si producent, me marrë informata, edhe me para pa eventualisht që ka ka me ndodhë. Në këtë aspekt, po mendoj që mujnë aktorët me kontribu, jo veç aktorët, artistat në përgjithsi, mujnë me kontribu në politikë. Unë për shembull nuk jam kundër asaj. Unë mendoj që nëse dikush e mendon që mundet me kontribu edhe ka dëshirë me u marrë me politikë, pse mos më marrë? Mirë, faleminderit Istro, po provojmë po lidhemi edhe njëherë me Teutën. Teut, uroj që haj tash. Tash po më duket ti. Perfekt, kjo është ajo. Teut, e dëgjum vetëm fillimin ton, pyetjen tam dhe fillimin ton, kështu që fillo edhe njëherë për Mamo të vetë e Redzje po vetë, deri të Ulpiana realisht kena një, po ti for njështë që shdush. Unë e njësa që shë, unë kom pasë fatin me pasë që në Adem Kujshi, te logja ku ju më rritë ka qenë Ulpiana, edhe unë kom qenë Ulpiana A5, sa që Adem ka qenë Ulpiana A4, dhe i kemi pasë tash balkonat balë për balë. Mirë po asë njëherë nuk më karu asë me përshëndetë, asë me taku, asë me pasë, edhe që këmë pa qef dirin moshën kër i këmë bo 7-9 vjetë dhe dëshira jam për më bo aktore, vishë ka vazhdu më rritë e më rritë. Kër i ka fillu a gjë Adem me projektin e parë, më duke të para Mahmutovitve ka qenë Mahala Jonë, pa të marë në njonin prej epizodave, nëse së harë epizodit 5 apo i 6, me referencë të kolegu të Adhurimit Demit, cilin me qëtash më e kesha mekë. Edhe sot më dje e përmena dhe në postimin tem që për krejt këto vite ka vazhdu me qenë një prej ditve cilën gjithmonë kome majtë në menë, sepse ato që e përmene ti ma herët buf në emision që the më banjot të ka rujtë dhe të ka pritë dhe më dje edhe të kam i të borës për honorar me një herë. Për mu ka qenë shumë befasiv, sepse unë kom qenë aqë lumë tonë që po mja pëtë mundësia me punu me Agjën Adem, me punu pra aktorve cilë i kom dasht, i kom pa edhe kom ndru me punu me ta, edhe skena jam ka qenë me Gjelane Godancin edhe Adhurim Demin, për atë pjesën se qysh kom lujtë edhe qysh ju më kohën është tjetër temë, sepse vishon e di qëfar treme dhe qëfar cikleti kom pasë, mirë po e di që mas ati gjirimit jeshtë ndjesin cilën e kom pas ka vazhdu mendoj me motivu edhe për matutje. Edhe ajo që e ce ka ma herët edhe në pustimin tem është që gjaja fundit që pata prit ka qenë me marë honorar për një pund cilën unë kisha ndru për vite me e bo, edhe gjaja dem ka qenë aje cili kur më ka përshëndet, më ka falenderu, më i tha du fjallë të mira, ma dha një zarpë, edhe thjeshtë së mëshë asë me kuptu që qysh njeri e bëm punën që e donë masë shumë t'im botë, edhe plus po paguishe. Dhe një farë mënyre, ajo ka qenë një prej ditve matë veçanta, ku në halo kam qenë në nxonëse në gjimnazë, edhe pas asaj unë kom vazhdu me qenë angazhume të Agjën Adem pëthuise në se cilin projekt s'ti, edhe të Mahmutovit, të Redzjepovit, pasaj ka qenë edhe një film televiziv në RTK që e ka punu Agjën Adem me skenari regjim në Gjyra Jete, ka pas titullin Mandejt e Kafeneja Jonë më për vite e vite, po pavarësisht ato që u përmenë edhe maherët diferencës moshë dhe krejt, ti edhe në buf vetë që diqysh kemi qenë shok. Për një me kemi qenë shok, a gjë Adem
gjithmonë ka karakterizuar që ai sinqeriteti ka një herë edhe i teprum, ka një herë ka ditë edhe edhe ai sinqeriteti i tij edhe me të lëndu ndoshta pak, po unë shumë e kom respektuar ata sepse ku me qëtë e vërtet duhet me qenë sinqert me njën i tjetrin. Bile, sot ju ktheva pa kohës prapa dhe gjitha dhe një emision të mahershëm timin para 5 viteve, ku e kom pas një intervist a gjëna dem, edhe e shjuva shumë sepse kisha pas shtru shumë tema në atë intervist, kishim fol me Agjena Dem për gjithë qka, për jetën, për vdekjen, për televizionin, për teatrin, për Mitrovicën, që ka dosht atë shumë. Edhe në fund ajo që më pëlqej si mesaj e tha që njeri me të vërtet duhet me qenë modest edhe i sinqert. Të dyja të këto e kanë karakterizua Agjena Dem për gjatë krejt këtën e viteve, të pak të në unë sa e kom njohë që janë rrëth në bini zetë. Një pytje për ty. Marë parasysh që për kunder një karriere të të bëjshme, Agja Adem ka jetu një shekull interesant, dikun bi 80 vite. Si e komenton faktin që te, tash për të pysë në cilësin e viganës, si e komenton faktin që Agja Adem ka jetu kaq gjatë, kaq bukur, kaq shëndetshëm, duke qenë mishë ngrënës? Ah, more bop. Ah, more bop. O, mirë që si jam në studio. A kujtohet në garderob, në garderob, mishin e partizanit në mes, në gjysë spitalke? Kjo ka qenë shumë të Ademit. A që Adem ka hongër shpesh e ka pak. Va, okej. A që Adem ka qenë shumë, a i ka qenë shumë fit, edhe... edhe e kemi zeluzu bile, shpesh që qka do që ka hangra e ka pas gjithmonë peshën e ti ideale. Mirë, po atëherë s'ka egzistu veganizmi, po fësu po, më stil prej temës në devë. Nështë ta ka egzistu. Falimderit për këtë lidhje të drejt për drejt, falimderit shumë edhe shumë bukur për dokësh. Falimderit, po, falimderit ty, falimderit... që të befajmë derit për këtë emision, shumë, që e ki dediku sot për Agjena Dem. Ju përshëndes shumë në studio, ngushëllime gjithë komunitetit artistik, gjithë familjes, gjithë njerëzve që e ka ndoshtë posa që rrisë të zëslume. Shpresoj që tjera herë kemi mu po për, natyresht, për festa edhe për me, për tema shumë atë hareshme sot, do që një farë njëre sot edhe pse është momenti i ndrimit jetës sa gjësa dem, me gjitha to ka shumë qka për me e festu krejt një jetë ti të gjatë dhe të bëjshme si në aspekti profesionale dhe në aspekti njërzor. Që që falimderit shumë ty buf që e ki dediku këtë emision për Agjena Dem. Falimderit shumë të utë për këtë lidhjet të drejt për drejt. Shihemi. Istro, Armand, falimderit që gjatët ko me ardhë sonte në këtë mbrëmje homazh për mikun ton, kolegun ton, matë madhen prej nesh Ademi Kullovcin, i cili mbram dikun në këtë ko ndroj jetë. Falënderit, bof, për këto momente që na ktheve, pak në kujtimet matë mira që i kemi pas me ta, shfizdoj rastin edhe njerë me të ngushlu edhe ty edhe lumen edhe gjitha ta që e ka ndasht Ademin. Mondej, falënderit pashtu. U këna që e dhiva energjin e sikur kërëm kara me komuniku me të afer, sa i ta jep energjin. Falinderit shumë. Shikus të dashtun, kjo ishte krejt ajo që na kem pregadit për sonte. Ishte një mbrëmje homazh, kujtuam mikun ton, aktorin e njohur, producentin e regjisorin, skenaristin, Adem Mikullovci. Mbrëmjen do të krym me një këngë po ashtu të Muarrem Qenës, të cilën do të interpretoj Fatoni Sufi dhe bendi Radio Televizionit Kosovës. Ne shihemi nesër. Shumë këngë në botë janë thanë, shumë këngë për dashni janë, por unë kët
të këndoj për një shok që e kam pas i cilim gjindet e larg. Por unë të këndoj për një shok që e kam pas i cilim gjindet larg. Ja flak nga nga doli e prit në vend ka shku dhe unë sa herë lagjës kaloje nuk mundem pa u piklu. E unë sa herë, lagjës kalojë, nuk mundë e pa u piklu. O qka pën filani, o lagjën si e kam. O shok si janë, o qka pën filani, o lagjën si e kam. Ja flak nga nga doli, me prindve t'u i ka shku. Dhe unë sa herë, lagjën s'kaloje, nuk mundem pa u piklu. Dhe unë sa herë, lagjës kalojë, nuk mundem pa u piklu.